Përshëndetje shikues të nderuar të emisionit Provita. Siç po vëreni, edhe pse masat lehtësuese i kanë promovuar institucionet kompetente shëndetësore, megjithatë rekomandimet akoma janë. Mbani maska dhe mjete mbrojtëse. Se si do të duhet sillemi tani kur jemi në fazën e dytë në gjendjen të jashtëzakonshme, se çfarë duhet krejt dim rreth asaj se si mund të kthehemi në jetën normale. Deri diku mund të themi kështu, por pa i rizikuar vetën, para se gjithasht dhe pastaj të tjerët, ne erdhëm këtu në shëndetin publik në Shkup për të takuar me epidemiologët dhe për të mësuar më sakt se si dhe çfarë të bëjmë tani kur masat lehtësuese tashmë janë aprovuar nga qeveria, kanë filluar shumë institucione tjera të funksionojnë, qendra tregtare, autoshkolla e shumë çka tjetër. Por për këtë dhe më gjërësisht ne do të flasim me epidemiologën doktoreshën Lulzime Bajrami e cila do na shqaron se duhet apo jenë apo jo ne edhe më tej të mbajmë llogari që të mos prekemi me virusin COVID-19. Do me thënë i përmendet të ju se vetëm kemi fillu në fazën e dytë të masave lehtësuese. Mirë po kjo nuk do të thotë edhe pse kanë fillu të lehtësohen masat të restriktive, me gjitha te, populata duhet të ndjek të gjitha rekomandimet dhe të gjitha protokollet, se përskaj këtyre masave jepen edhe protokollet se si ne duhet të sillemi. Në asnjë mënyrë nuk duhet të neglizhojmë ato masa dhe duhet të respektojmë për pikëmëri të gjitha. Duhet të majmë distancë sociale, duhet të lajmë duaret shpesh ose të majmë dorza, mirë po më e preferueshme është që të lajmë duaret më shpesh, dhe distanca sociale janë primare të cilat duhet i respektojnë të gjithë. Nuk duhet të bëhet grumbullimi i njerëzve, se për të ardhë deri tek këto masa të lehtësuese, bëhen shumë analiza dhe janë duke punu disa grupe njerëzish, ekspertë të lëmijës së për epidemiologji apo të lëmijëve të tjera, edhe pse do me thënë masat janë në fuqi, me gjithate disa masa lehtësuese duhet të ekzistojnë për shkak se të mos pësojmë edhe kolaps ekonomik dhe gjithashtu mos të përfitojmë edhe smundjet të tjera. Mirë po, për ta bërë këtë lehtësim të masave, ekspertët e bëjnë në basë të disa, si të themë, një numri të reproduktiv të cilat e shënojnë si me rëtë zero, ndështë e keni pa që e përmende që numri reproduktiv apo numri rëtë zero. E pra, po pra, tash jam të tregu se qka është numri rëtë zero apo numri reproduktiv, a i do në të thotë se një infektuar, sa mesatari sa mund të infektoj të tjerë, dhe do me thanë, një ko ishte numri reproduktiv me lartë se një. E tani ka ra në 0.7. Do me thënë, kur është 0.7, nga 10 të infektuar, 7 mund të infektojnë nga një, kurse 3 nuk mund të infektojnë asë një. Për ta kuptu pak më mirë më sa me e gjërë. A të përkjo se jemi në një gjendje pakës më të mëtë? Po, jemi pak në një gjendje më të relaksuar, mirë po me gjithate, kemi ngritje edhe zbritje të numrit. Nuk do në to që është edhe aqë e letë për t'i pru këto masë, se duhet të bëhen shumë vlerësime, duhet me të vërtet të dëdim si të veprojmë dhe si do vazhdojmë më tutje. Doktoresh, tash për shembull çështje diskutabile është organet kompetente, ekspertët, epidemiologët, infektologët po thojnë mbani maska, pavarësisht se ku jeni dhe me sa persona, qëndroni se kemi shumë persona të cilët janë bartës të virusit, por nuk e dinja gjë të këtij. Ja tani për shembull edhe ne gazetarët heri mbajmë, herë si mbajmë, por për të vërtetuar se duhet, domethënë, të mbajmë maskat, ja tani edhe un po sensibilizojmë sërish pikthem, domethënë, mbajtjes së maskave sipas rekomandimeve të juaja apo jo. Qëfa pëndohë, doktoresh? Qytetarët nuk pëmbajnë, edhe nëse i kanë ato maska, nuk pëmbajnë. Pse duhet t'imbajnë maska? Tani sidomos kur mund t'ulemi në kafeterite ndryshme, mund të shkojmë në qendra trektare, nuk dim se kush krejt kalon për rëthneshë, kush shfar prek, e kështu mera. Për mbajtjen e maskave ka shumë mendime dhe ka shumë, të gjithë njerëzit nuk mendojnë njësoj, ka shumë të dhëna,
të cilat thonë se duhet të mbahet maska dhe ka shumë të tjerë që thonë se nuk duhet të mbahet maska. Mirë po, njësi epidemiolog dhe me thonë, preferujem që të mbahet maska. Me gjithate, të mbrohemi atë sa mundemi, pasi e dim se virusi për cilit në përmjet të rrugë aerore. Dhe pse mos ta mbajmë maskën, nuk është diçka e rëndë që të mos ta bëjmë një veprim të tillë kur flitet për shëndetin tonë dhe për shëndetin e rrethit ose të familjes. Duhet të mbahet maska. Të cilët përmes ajrit? Po. Përmes të spërklave dhe nëpërmjet të mund të jetë edhe në ajër. Shkojmë dhe me thënë, doktoresha, dhe njëherë me ca këshilla në aspekt të asaj se duhet apo jo të stigmatizojmë personat e prekur me COVID, ata që janë suspekta, apo si duhet sidhemi me ta? Për fatë të keq, ne kemi rastit të cilët janë të prekur me COVID dhe na lutën mos të tregojmë. Kemi rastit që stigmatizohen në mesin tonë. Shumë e vështirë njerëzit të cilët janë me COVID kujtojnë njerëzit se ku me di se shka u bë. Kemi rastet atila dhe ju bëjmë apel të gjithë familjarve dhe të gjithë atyre të cilët janë të prekur me COVID që të deklarohen vetë se nuk është diçka që ato e kanë dëshiruar ose e kanë marrë vetë. Kjo pandemi ekziston në gjithë botën dhe nuk është vetëm tek ne në Maqedoni. Është njoftu, do me thonë, masa më e madhe gjithë popullsisë dhe nuk di pse duhet të tafshehim, nuk e kuptoj. Ka rastet atila që edhe kërkojnë që ta fshehin. Rregull, e çka me ato raste të cilët nuk kërkojnë ta fshehin, po ja me gjithatë populli, do me thonë, thjesht ignoran. Po, varet po pra, varet nga rrethi ku jeton dhe nga vetdia e popullsisë, do me thonë, në asnjë mënyrë, ne duhet të sillemi, edhe pse kemi të smur me COVID, duhet të sillemi normal, do të mbajsh distancën sociale, do të mbani maska dhe do bëni kujdes ndaj vetes edhe ai ndaj vetes. Kështu që edhe ai mund të jetojë me familjarë të tjerë, nuk është fundi i botës pse ai është ka COVID, nuk do të thotë se është një virus i viruset të tjerë, megjithëse është virus i ri, duhet të dimë si të sillemi, meqense nuk ka ende një vaksin dhe nuk ka ende një terapi adekuate, të cilën do të shëronte dhe do të shërinoste, si që në rastet me smundje tjera. Doktoreshë, në këndë vështrim të asaj se me gjithat keni kontakte, do me thanë të drejt për drejta me pacientë të dyshuar, se apo jo jua bëni testet bashkë me kolegët e juaj, qëfar është ajo tjetër që mendoni se duhet në këshiloni në aspekt të parandalimit dhe gjithsesi në aspekt të trajtimit, qka pas 14 ditve, kur një pacient mund të trajtohet dhe të kthehet në jetë normale nëse ka qenë më veç i prekur me COVID? Pacienti i cili është pozitiv, do me thënë, ai është mbrenda, qëndron në shtëpi, i cili është asimptomatik. Pacientët të cilët janë me simptoma, i qëmë në klinikën infektive. Dhe ai i cili është në shtëpi në ditën e 15, shkojmë dhe i marim një tampon, si thomi ne, ose një strisho, strisho e parë kontroluse. Në qoftë se ajo strisho është negative, atëherë ditën e nesërme ose të mas nesërme, në varësisht kur e marim rezultatin, i marim strishën e dytë, dhe në qoftë se ajo rezulton negative, atëherë pacienti është i lirë, do me thënë logaritës si kur është i shëruar. Mirë po, edhe dy javë të tjera, po që të bëjnë kujdes, mund të vazhdoj një jetë normal, po... Është të kthehet në punë, apo jo? Mund të kthehet edhe në punë, po do jetë me maska. Dhe krejt për fund të ju, epidemiologe, si do e kishit rumbullaksuar këtë intervist të shkurtur për emisionin Pro Vita në aspekt të masave lekcuese? Mendoni apo jo se janë momentalisht në bas të gjendjes momentale dhe se edhe pse jemi në fazën e dytë, ka ko për të kaluar në atë të tretën, a? Ka ko, mirë po për... Po, si po presim... është ashtu, mirë po mund të themi se për të ardhë të masë lehtësuese, jo vetëm numri reproduktiv, mirë po bëhen analiza dhe në bazë të numri sa ne kemi të infektuar, sa ne kemi të shtuar në spital dhe sa kemi në kujdes intenziv. Është e vërtet se ditve të fundit nuk kemi atë shumë të shtruar në spital dhe kemi më pak të infektuar dhe më pak në kujdes intenziv, për atë ka ardhërit e kyllësimi masave. Mirë po, qytetarët duhet të kenë kujdes, se kur lehtësohen masat, ata mund të presin një val të dytë.
ajo mund të jetë edhe më e rrezikshme në qoftë se ne nuk i respektojmë masat të cilat janë të vendosura ose protokolet të cilat janë të vendosur në çdo kund. Qeveria ose Ministria e Shëndetësisë do përgatisë edhe si flajra të tjerë të cilat do t'i vendosë në çdo kënd dhe ato duhet të respektojnë ashtu siç janë. Ndryshe, nuk bën se mund të kemi rikthim të virusit. Meqense ky virus do jetojnë tek ne, tash ka ardhe, do jetë në mesin tonë një kohë të gjatë derisa të gjendet një vakcinë. Dhe është e preferueshme që pa tjetër të respektohen të gjitha masat dhe protokollet. I lut të gjithë qytetarët se ndëgjoj që thonë se nuk është asgjë. Unë kam pacientë të mi të cilët kanë qenë shumë të sëmurë, kam pacientë edhe që kanë vdekur për fat të keq, se ato thonjë se nuk ka një emër dhe një mbiemër, nuk kam dëgjuar thotën që është dikush i smut, nuk është e vërtet. Ka shumë të smut dhe ka njerëz të cilët janë me të vërtet me shenja shumë të rënda klinike, të cilët vetëm ato e dinë dhe thonë shkoni, vetëm një ditë ta kaloni në klinikën infektive dhe të shifni se sa është e rëndë smundja e COVID-it. Kështu që unë besoj se qytetarët duhet të jenë të vetëdijshëm, duhet një edukim i të gjithë qytetarëve, duhet sa më shumë në mediumet të jenë ato flajera, ato të gjitha masat të cilat duhet të zbatohen, për shkak se me të vërtet jo të gjithë i kuptojnë këto rregulla dhe jo të gjithë besojnë në këtë që ekziston sot. Unë ju bëj apel të kenë kujdes, por jo frikë qytetarët, të sillen drejt ndaj vetes dhe nuk do kenë asnjë problem. Edhe një dilemë na e sharoni, doktoresh, jeni epidemiologe, dini shumë më mirë, do me thënë, se shumë mjek ndoshta të tjerë të cilët nuk janë epidemiolog, edhe pse edhe ata e din këtë fush, po me gjithatë kemi të bëjmë një virus të re. Si të veprojmë, shpesh herthoni se vetëm kur kemi temperaturë dhe ethe, të paraqitemi të epidemiologët, për ndryshet presim ca ditë, derisa nuk kemi temperaturë dhe ju në ato raste nuk vini për të marrë strishot, për shembull. Cile është procedura? Çfarë duhet bëjnë pacientët? Se shpesher besoni, doktoreshë, janë në dilemë se mos vall, janë ftofur, janë tash në kohën alergjisë, ndoshta thjesht është një virus i gripit dhe po qëndrojnë në shtëpi pastaj kur po shkojnë në mjek, po është vonë, doktoresh. Procedura për të marrë strishën është paraqiten tek qendra e shëndetit publik. Ne kemi një numër telefoni i cili është 24/7 online, do me thënë, mund të paraqiten aty dhe të tregojnë shenjat klinike të cilat ato i kanë. Në qoftë se epidemiologu e vlerëson se shenjat klinike dhe kontakti i cili ka pasur ai person që paraqitet e mbush algoritmin, atëhere nuk ka asnjë dilemë, ne mbushim formularin dhe ai të nesërmen ekipa jonë shkon në shtëpi i merë një strisho. Mirë po, edhe mjeku am, i smuri mund të paraqitet edhe të mjeku am me telefon, i tregon të dhënat të mjeku tam, edhe ai mund t'ja bëj një udhëzim për në punktet të cilët i mbajmë ne, dhe aty mund të shkojmë që ti marrim një fishë. Kjo është procedura, do me thënë nuk asë një pengesë. Dhe ne, kontakteve të cilët ne i kemi pozitiv, i kemi si klaster dhe ne shkojmë ju marrim vetë atyre, ju marrim brisë. Të strishtë të gjithve, gjithë familjarë. Doktoresh, kemi edhe pacientë të cilët nuk përshfaqin temperaturë, këto simptoma dhe pol bën lëshime nga epidemiologët. Në qofë se ka pas kontakt me të smurë, nuk bëhen lëshime se ne ju marim edhe aty në të cilët janë asimptomatik, mirë po, për pare i pysim a kam pas kontakt. Nëse s'ka pas kontakt, nuk ka si tjeti smurë. Me personat bartës, doktore? Po, mund të ketë persona bartës, mirë po, ende nuk janë të zbulua ato personat të cilët me të vërtet mund të jenë bartës dhe nuk janë të shëru, do me thonë, mirë po janë bartës. Nuk janë bërë edhe ende ato, do me thënë, analiza dhe të dijen se kush janë bartës, të kemi një ditar të posaqëm që ne i regjistrojmë si kur janë për smundje tjera, infektive. A u amer mendja se për valen e dytë të paralajmruar dhe të aqë shumë përmendur, si tek ne ashtu edhe në botë, jeni të përgatitur se epidemiolog, apo ndoshta keni kohë të zbuloni ullum toni dhe të njifeni më shumë me virusin? Po paka shumë për valën e dytë jemi më tepër të përgatitur, për shkak se paka shumë e dim se si vepron ky virus. Dim se sa zgjatë, ende nuk ka një terapi adekuate, mirë po me gjithate në klinikën infektive, si që shofim ne, ato i zbatojnë të gjitha
procedurat e shërimit me si është në gjithë botën duke marrë udhëzimet edhe nga organizata botërore e shëndetësisë dhe atje njerëzit mjekohen dhe ka shumë dalin shumë të kënaqur. Kështu që nuk besoj se do kemi problem për valën e dytë, jemi më të përgatitur si me kuadër, po si edhe me përvojë, besoj. Filluat me marrjen e strishove tek të gjithë punonjësit në për qerdhe, si funksionon? Edhe pse gjatë kësa interviste, dhe me thënë, ose intervistën kur po e zhvillojmë ne, dhe me thënë është dita e parë kur filluat me marrjen, ose daljen e epidemiologëve, teknikëve në teren? Prej sot kemi fillu të marrim strishot në gjithë qerdhet, do me thënë sot ekipi jonë ka shku në punkt, ku duhet t'i marri 96 brisa strisha e më për sot, dhe do vazhdojmë, kemi në shku pa përsisht 2000 strisha që duhet t'i marrim nga qerdet. Jo për vetëm qerdet, vetë qerdeve, mirë po mandej do vazhdojmë edhe me shtëpit e të moshuarve dhe të personelit mjekësor. Këto janë target grupet për screening që themi ne, që duhet të jenë të parit mas, si të qetësohen pak masat, këto mendoj të qetësohen pak numri i të smurve, të cilët janë me pozitiv COVID. A do të bën kjo në rritjen edhe të kohës për të pritur rezultatet, sidomos ata që janë më veç të shtrirë në për spitale, ose janë të prekur, ose janë të dyshuar dhe kërkojnë termin. A do të ndikon kjo diçka? Jo, nuk besoj, ne nuk ndikon se kemi grup të posaçëm që shkon për të marë strisho për punkte dhe kemi grup të posaçëm të cilët jemi ne këtu. Ne kur i marim rezultatet për çdo ditë, dyherë në ditët nga Instituti i Shëndetit Publik, ka këtu 6 epidemiolog të tjerë të cilët i përpunojnë dhe i kontaktojnë ato persona, kështu që këtu është ekip tjetër dhe atje është ekip tjetër, nuk kemi pengesë në mendojnë në punë. Doktoresh, faleminderit. E di që ju nxorra nga laboratori, ishi duke punuar strishot, mos ma zini për të madhe, por megjithatë kemi nevojë për ju, për të na mundësuar. Në rregull, në rregull, po ju jeni aty, po rastet pozitive, e di se megjithatë jeni me strishot dhe i kumtoni rezultatet. Ju faleminderit, doktoresh. Faleminderit edhe juve dhe dëshiroj që të përcjellen të gjithë informata dhe qytetarët të vendisohen dhe të sillen si është më mirë dhe ta kuptojnë se është një virus i rrezikshëm. Doktoresh, unë do vazhdoj intervistat e radhës, së të mbajnë ska po jo, ju lutem. Mbajnë bas, po pa tjetër. Do e zbatoj rekomandimin e juaj, faleminderit. Faleminderit. Do që të intervistën me epidemiologën Lulzime Bajrami, unë juftoj të qëndroni akoma me programin tonë, më sakt me emisionin Provita, për të parë dhe për të dëgjuar intervistën e radhës. Pra, qëndroni me Provita. Tani shikues të nderuar, pasi që dëgjuam epidemiologën, ne do të futemi në Ministrinë e Shëndetësisë për të marrë një intervistë edhe me zëvendës ministrin dhe për të parë se çfarë do të thotë faza e dytë e lekcimeve, madje në ndërkohë do keni mundësi të ndiqni edhe një intervistë tjetër me një mjek nga Gjermania, shohim se si mjekët atje e komentojnë COVID-19 dhe cilat janë masat që momentalisht po i ndërmarin ata, por gjithsesi, domethënë për të mësuar rreth gjithë kësa, ju duhet të qëndroni dhe të ndiqni emisionin Provita. Dhe tani shikues të nderuar, juftoj që të ndiqni edhe intervistën me zëvendës ministrin e shëndetësisë, nga i cili do mësojmë se cilat janë masat të lehtësuara të cilat i ka sjellë qeveria tani në fazën e dytë, dhe eventualisht nëse mund të mësojmë se deri kur do zgjatë gjendja e jashtëzakonshme. Ne kemi mjaft rrisi në këtë drejtim, shumë shpejt do të fillojnë të qarkullojnë pacientët në klinikat, por me termine paraprakisht të caktuara dhe siç po thonë deri tani, shumë shpejt do kthehemi në jetën normale, por gjithnjë duke i zbatuar rekomandimet për parandalimin e përhapjes virusit, por më gjerësisht normale dhe mësojmë nga vetë zëvendës ministri. Doktor Arstani. Përshëndetje, faleminderit për ftesën dhe për emisionin tuaj.
Edim se jemi në fazën e dytë tashmë, keni sjedhur ca masa lehtësuese, por në këtë moment, do me thënë, derisa ne po zhvillojmë këtë intervist, qëfar do kishit thënë për shikuesit e Provitës në aspekt të masave lehtësuese, dhe më pas, është me rëndësi të theksojmë edhe për qarkullimin e pacientëve, se keni paralajmëruar që shumë shpejt do kthehen, do me thënë, klinikat në funksionim, kushtimisht them tani normale, e kështu me radhë. Tani Ministria e Shëndetësisë po monitoron situatën me COVID-19 nëpërmjet Komisionit për Smundje Infektive dhe ajo që do të tregoj shikuesve është se situata po ndiqet, po monitorohet, është në epidemiologjikisht është e kontrolluar dhe në këtë aspekt duhet të jemi të qetë dhe bëj apel vetëm që rekomandimet të cilët miren nga Ministria e Shëndetësisë në përputhje me organet tjera relevante të cilët po i publikon, po i ndërmer Komisioni për Smundje Infektive të respektohen dhe të ketë një qasje serioze ndaj tyre. Ajo që theksuat edhe ju, se tani ne po shkojmë drejt lehtësimit të masave kufizuese nga këto masa restriktive, është se po shkojmë në një fazë të dytë. Janë bërë protokollet, algoritmet dhe janë bërë gjithashtu edhe fazat e përpiluara nga ekspertët e komisionit të smundjeve infektive që në përditshmëri po mbahen mbledhjet e një pas njëshme në të cilën adresohen të gjithë kërkesat nga të gjithë institucionet, nga të gjithë banorët e Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe për të njëjtët në fund miren edhe konkluzione shkencërisht të verifikuara se si do të realizohen. Tani në aspekt të asaj që kemi 12 pika më të mëdha dhe komisioni jonë ka qënë edhe në mbikëqyrje të njëjtave të institucioneve përgjithse dhe në të cilat është gjetur kushte optimale për të filluar me punën e tyre, të njëjtë do të vazhdojnë vetë se kanë fillu, por gjithmonë me një situatë normale të re, do të thoja, për arsye se duhet ne tani më të adaptohemi në ato rekomandime sa i përket distancës fizike, higjienës personale, mjeteve, pajisjeve mbrojtëse të cilët duhet i kemi gjithmonë me vete dhe kështu me radhë. Po hapen qendra tregtare, po merren strishot në përqerë dhe tek të punësuarit, shkollat më veç e dim se nuk do i hapin, apo jo. Këto masa tjera po i ndërmerni, do me thënë, dhe keni vendosur. Por nga ana tjetër, doktor, sa mendoni se qytetarët do i zbatojnë këto rekomandime, kur e dim që edhe në pikun e krizës, s'kan bajtur maska, të rallë kanë qenë ata që kanë bajtur, nuk po e kapin si seriozisht këtë. A do thot kjo që mund të ktheje, do me thënë, sërisht dhe të rritet numri... Në pas të parashikimeve tonë, të cilët analizohen, dhe të cilët janë në përputhshmëri me organizatën botërore të shëndetësisë, do të theksoja tre kriteriume më të rëndësishme. Ajo është faktori kryesor, R faktori, është në vendin tonë nga 0.6 deri në 0.9, që do me thënë se një i infektuar infekton më pak se një pacient. Kapacitetet tona shëndetësore janë vënë plotësisht në menaxhim të kësaj situate dhe ne akoma kemi hapësirë për arsye se në klinikën infektive tani më kemi më pak se 40 pacient nga 110 krevat aty. Spitali mobil gjithashtu është në shfrytëzim i kompletuar. Nga ana tjetër edhe spitali qytetit tet shtatori ku është niveli akoma përqindja më e ulët e të shtruarve në të njëjtin. Dhe nga ana tjetër është mbikëqyrja e cila po funksionon rregullisht dhe e cila po i gjen të gjitha kontaktet dhe në përputhshmëri të këtyre tre kriteriumeve ne në bazë të vlerësimeve të ekspertëve, por edhe të organizatës botërore të shëndetësisë po e menaxhojmë këtë situatë ashtu edhe siç duket. Tani, në bazë të asaj që ne kemi disa lëshime, por në përgjithësi masat janë respektu. Më e rëndësishme të theksoj është se në moment të duhur është marrë edhe masa rigoroze e duhur. Prandaj edhe rezultati është ky që është. Në përgjithësi nga klasteret të cilët i kemi identifiku,
janë më së shumti persona të kontaktit të cilët na kanë ardhur me infeksione që kanë rezultu pozitiv në këtë virus. Dhe këto janë disa lëshime të vogla, por gjithsesi nga ana e qytetarve, por mbikëqyrja ka funksionu, të njëjtët janë izolu, janë marrë masa dhe tani besoj se situata është në kontrol. Nga ana tjetër, do të theksoj edhe një fakt tjetër që ne kishim një periudhë më të gjatë kohore para disa ditëve në të cilën kishim një përqindje të numrit. U rrit numri për një herë, doktor, po ishte një lakore që ndrueshme, disi u gëzuam, u liruam dhe për një herë filluan, domethënë prapë nga 40 raste për afërsisht në ditë. Tani si e sqaroni këtë? Çfarë ndodhi në këtë periudhë? Ja, edhe analizat e të njëjtës, për arsye se ne kishim një periudhë 13 ditore në të cilën numri i përqindjes ishte ndër 5 nga testet e marra, dhe tani ditën e 14 ndodh që ai numër të jetë mbi 5%, pastaj edhe ditën tjetër kemi një val tjetër mbi 5%, gjithsesi në 2 ditët që kaluam gjithashtu e kemi këtë val më të lartë se 5%, por me një intensitet të ulës gjithsesi nga ajo që ka qenë para disa ditëve. Tani vendimi u mor që ora policore gjatë 1-shit, 2-shit dhe 3-shit maj të jepet të lejohet deri në orën 14. Dhe tani rezultatin e tillë, sipas ekspertëve, bas një jave, bas 8 ditëve, dha edhe një rezultat të numrit të tillë. Por gjithsesi e njëjta lakore. Në përgjithësi është e kontrolluar për arsye se tani më vetë se kemi një nivel tjetër të saj, që është në ulje, që është përsëri në një rritje një linare, dhe për të marrë një përfundim të së njëjtës, përveç analizave në bazë të informacioneve ditore, tani ekspertët po bëjnë analiza edhe në më shumë ditë. Do me thënë, analiza një javore, dy javore dhe kështu me radhë, për ta parë se si po shkon ky trend. Për arsye se në bazë të këtyre statistikave, shkencërisht të vërtetuara, edhe pse ky virus është me shumë të panjohura, ne arrim edhe në konkluzionet për të hyrë në një fazë të dytë aty në ato institucioni ku kemi edhe kushte optimale për të zhvillu të njëjtat. Çfarë po thojnë ekspertët e juaj, epidemiologët, infektologët, tani me lehtësimin e masave, nëse eventualisht qytetarët nuk e mbajnë distancën, nuk i zbatojnë rekomandimet e juaja për mirëmbajtjen, do me thënë, e higjienës dhe mbajtjen e distancës, maskave, kështu me radhë në për qendrat tregtare, në për kafiteri që besoj që derisa do emitohet kjo emision ndoshta edhe do jenë të hapura. A ka gjasa që eventualisht të ndryshoj lakoria? Tani të gjitha parashikimet tona janë që mos kemi një fazë tjetër duke ruajtur këtë nivel në të cilën edhe ndodhemi. Prandaj janë marrë edhe ato algoritme, janë marrë edhe ato faza që tani ne vetë se shkojmë në lehtësimin e fazës të dytë, për arsye se mbas kësaj, në qoftë se me përpikshmëri realizohet e gjithë kjo dhe nuk kemi devijime dhe shkelje të këtyre rekomandimeve, besoj se ne për një kohë do të jemi të gatshëm të kalojmë edhe në fazën e tretë. Por gjithsesi duhet të kemi një kulturë për të respektu masat e tyre, sepse është e vetmja mënyrë të cilën por na rekomandojnë si ekspertët ashtu edhe organizata botërore e shëndetësisë. Për arsye se nga ana tjetër ne do të kthehemi në një val tjetër e cila mund të jetë më e ashpër, me shumë të papritura, por do të apeloj që ne tani kemi një kapacitet tjetër, kemi pajisje, jemi më të mësuar, kemi marrë një mësim nga kjo situatë e cila ne u ballafaquam për herë të parë, prandaj jemi të gatshëm edhe në qoftë se paraqitet një val e dytë, të njëjtën ta amortizojmë, ta ulim atë kurbën e sëmundjes, por vlerësimi i ekspertëve tanë është që tani më shkohet në fazën e dytë dhe në bazë të masave të deri tanishme të cilët janë marrë, shpresoj që edhe këto masa në drejt lirimit të kufizimeve restriktive do të japin rezultatet e tyre në mbajtjen lineare të këtij numri të infektuarve. Ministër, ju e dini se qytetarët janë me mendim të ndarë, për dike këto masa, edhe pse në fazën e dytë më lehtësuese, akoma janë rigoroze. Akoma nuk e kanë të qartë, do me thënë pse po vazhdoni me orën policore, pse nuk po na lini
të marim frym, qarë kodojmë lirëshëm, janë pyetje të qytetarve, ju e dini edhe vetë, si do e kishit komentuar këtë, ose... Të një gjithë kjo situatë, ne për na jep një mosim, ne dalim më të fort nga kjo. Komisioni për smundje infektive thashë se ka marë masat e duhura në momentin e duhura. Informacione që ne na vinë në bazë ditore, nga i gjithë teritori Republikës e Macedonisë Veriore, të theksoj se dalon. Asë një vend në vendin ton nuk është i njëjtë, asë një qytet nuk i ngjan qytetit tjetër. Dhe kjo është faktikisht si rezultat i statistikave të cilët ne na kanë ardhur në këto ditë të fundita, që don një strategji, don një hulumtim edhe disa ditoresh, që në moment të duhur të vendos komisioni për heqje të orës policore ose të kësaj ngulfatje, si që ju e thoni, por kjo është për të mirën tonë, është për ruajtjen e shëndetit publik dhe në përgjithësi është e miratuar e njëta që ka dhënë rezultatin e duhur. Ne tani kemi në Mosgaboj, deri në moment, 12 qytete në të cilët nuk kemi asë një të infektuar. Rasti konkret është me qytetin e Dibrës, që tani më në pas të atyre masave restriktive të cilët undërmorën, u balafaqu me sfiden e cila u paraqit, dhe tani nuk kemi raste të tila. Prandaj, kjo është rezultat i këtyre masave, rekomandimeve mund thom të repta ose të ngulfaqme. Për qytetarët janë shumë rigoroze, janë shumë të repta. Por gjithsesi kanë dhënë efektin e duhur kur bëhet fjalë për shëndetin e pacientit, për arsye se kur bëhet fjalë për shëndet nuk ka kompromis. Zëvendës ministër, tashmë veç më merr mendja se edhe ju keni paralajmëruar se do të fillon çarkullimi më i lirshëm i pacientëve nëpër klinikat sekondare, spitalet sekondare, klinikat terciare, kështu me radhë. Si do e reguloni këtë çështje, nga se besoni apo jo, pacientët me smundje të tjera kronike i kemi harruar në një mënyrë apo tjetër. Jo që s'kemi dashur ti trajtojmë, them, s'keni dashur ti trajtojmë, do me thënë, mjekët e kështu me radhë, po disi i kemi lënë anash duke pas frikë nga COVID-19 dhe gjitha institucionit jemi përqëndruar në COVID-19. Tani, çfarë risi keni për ta, ata po presin në kur do fillojnë ti vizitojnë mjekët specialistë? Pikë së pari është se COVID-19 ndikoi edhe në funksionimin rutinor të gjithë shërbimeve të shëndetit publik. Por, asnjëherë nuk është lënë anash edhe shërbimet e tjera shëndetësore, jo vetëm COVID-i, por edhe smundjet kronike, ekzaminimet ambulantore, ose ndërhyrjet kirurgjikale të cilet po presin. Klinikat kanë funksionu vetëm për rastet urgjente. Në përputhshmëri me komisionin, ne kemi përgatitur një shkresë e cila është dërgu në institucionet sekundare dhe terciare, dhe aty duhet të plotësohen disa parakushte, sepse ne e kemi paraparë që do të funksionoj ambulantat për ekzaminim, dhe këtu risi është që do të ketë një termin prej 30 minutash të pritjes së pacientëve për arsye që mos kemi një grumbullim të njëjtëve, por kjo gjithsesi do të vijë një përgjigje nga institucionet përkatëse në bazë të asaj se sa është kapaciteti edhe hapësira e tyre. Ato do të kenë një protokoll të një personi në mbikëqyrje të masave dhe pajisjeve mbrojtëse, do të kenë orar për mjekun specialist i cili do të punoj në të njëjtën, dhe disa rregulla tjera të cilët do të plotësohen në atë formular. Nga ana tjetër, ideja është që të formohet edhe një e-ambulant, e cila është ambulant virtuale, në të cilën do të miret në përmjet rrjeteve të internetit, do të miren të dhanat, por do të ketë edhe një person përgjegjës aty, i cili do të japë informacion për pacientin se a ka nevoj në bastë të dhënave të dokumentacionit që shprehen në mënyrë elektronike të kënjita, qëfar masa dhe qëfar rekomandime të më të tjeshme. Edhe këtu do të ketë një orar të caktuar, vetë klinika do të bëj orarin se cili mjek do tjetë përgjegjës. Nga ana tjetër, mënyra e diagnostikimit do tjetë e tilë që në bastë të klinikave të cilët do të përpunojnë këtë material, do të vendosin se cilat diagnoza kanë nevoj për diagnostikime, në qfar kohe
dhe nga ana tjetër cilat jo, por gjithmonë duke shprekur edhe përgjigjen pse të njëjta do të eliminohen. Nga ana tjetër do të jetë koncepti i laboratorive se si do të funksionojë, do të kemi edhe termine në rast urgjente për 24 orë, gjithsesi edhe aty do të kemi diagnozat e duhura, do të miren protokollet dhe algoritmet nga klinika, prandaj ne në vazhdim jemi duke diskutuar edhe me udhëheqësit e klinikave se si kjo do të vendohet në harmonizim dhe e njëjta do të funksionoj sa më shpejt. Tani, unë vetëm do t'ju përmendi se në bastë të dhënave të fundit, nga termini im, kemi udhëzime me termin mbi 129.000, kemi udhëzime me termin të realizuar mbi 23.000, udhëzime pa termin të realizuar kemi mbi 95.000, udhëzime të realizuara si raste urgjente kemi mbi 76.000, dhe terminet të anulluara që janë nga vetë pacientët janë mbi 19.000. A do të të kjo se këto shifra që po na i thoni tani janë gjatë gjithë kësaj periude kur patëm Covid? Janë të gjithë kësaj periude nga fillimi i Covidit. Prandaj, ne po harmonizojmë një protokoll se si të njëjtat. Ti gjendi vendin më mërmenja, ti po, sigur, si sistematizoni apo jo? Të mos lini asë një termin pa... Kjo është ajo që ne kemi dërgu shkresën dhe një afat kohor që e njëta do të na kthehet, por gjithsisht me udhëheqësit e institucioneve do të kemi edhe diskutimet e një pas njëshme kemi pas, se si funksionon brenda për brenda, por shpresoj që në periudhë shumë të shkurtër e njëta do të filloj të funksionoj dhe do të realizohen të gjitha ekzaminimet dhe ndërhyrjet në institucion. E di, zëvendës minister, se edhe për ne, qytetarët tanë, shumë rënd tani të marim, apo jo, shërbime mjekësore, nga se COVID-19 e bëri të vetën, kemi protokole, vetëm rastet urgjente pranoni, kështu me radhë, por ja që kemi qak mjaftë kërkesa nga bashkë, komësit tanë nga Kosova të cilët i kanë marrë, do me thanë shërbimet këtu, cili është protokolli i ktheni apo jo, ose qëfar duhet din qytetarët e Kosovës nëse flasë vetëm për raste urgjente duhet të sidhen këtu për të trajtuar, se nuk kanë momentalisht... Për qytetarët e Kosovës, unë kam qenë vazhdimësi në kontakt me ta, si me institucionet e tyre, por edhe me ambasadën e Kosovës tu, dhe janë të njoktuar, janë bërë ekzaminimet i ndërhyrjet e ndryshmet. Të gjitha rastet të cilat kanë pas një urgjencë për të ardhur këtu, kanë bërë një kërkesë në shtabin qendror të krizave, e njëta dokumentacion ka shku në Ministrinë e Punëve të Jashtme, ka arritur në Ministrinë e Shëndetësisë dhe e njëta është realizuar. Të gjithë persona që kanë pas një nevoj për të operu për një ndërhyrje ose një shërbim tjetër mjekësor që ka qenë urgjent me indikacion, të njëtët janë realizuar në vendin tonë pas një problem. Deri më tani kemi reagu individualisht në të gjithë rastet e tilla nga Republika e Kosovës. Në rregull, shkojmë tani me një çështje tjetër. Nuk e dim do kemi apo jo zgjedhje, ne zgjedhje do kemi, po kur do kemi ende nuk është bërë publike, por ja që Ministria e Shëndetësisë në bashkëpunim me mërmendja me ekspertët tjerë për parandalimin e Covidit keni bërë ca mund të them protokolle të cilat ndoshta edhe do ndryshojnë nëse eventualisht mbahen zgjedhjet. Tani në aspekt të zgjedhjeve ne në ka ardhur në komision një kërkesë që të bëhet një protokoll, të formohet një fazë dhe faza fillestare deri diku ka qenë harmonizuar me ekspertët, gjithsesi duke i theksuar aty elementet kryesorë se si do të jetë distanca, si e njëta mund të zhvillohet, pajisjet mbrojtëse dhe kështu me radhë. Por kjo është vetëm një përpilim fillestar për momentin. Tani nuk kemi një datë të caktuar për zgjedhjet, për arsye se shtylla kryesore dhe për mua si mjek po e si zëvendës ministër do të mbese komisioni për smundje infektive dhe ato do të tregojnë kohën optimale se kur mund të bëhen zgjedhjet, por në përgjithësi tani ka nisë një iniciativë e tirë për të pregatitur protokolli dhe fazat se të njëtat si do të mund të realizohen, po pa një përfundim final. Dhe ajo që është rëndësishme për momentin është se komisioni nuk ka dhënë qëndrim optimal, qëndrim se kur do të ishte një periudhë optimale për të bërë zgjedhjet.
Por eventualisht, nëse mbahen derisa ekziston rreziku nga COVID-19, ju i keni ca paraprt, ca masa që duhet merren. Na mund na thjesht i dim tani nëse nuk ndryshon ndonjë gjë? Gjatë gjithë kohës flasim nëse mbahen. Tani për tani ajo që është diskutuar për momentin është se ekziston ajo distanca fizike, pajisjet mbrojtëse, do të kenë ambienti i cili do të jetë me një kohë zgjatje, koha do të jetë e zgjatur për 2 orë, do të jetë mandej dezinficiensët dhe gjëra të tjera më të hollësishme që akoma nuk i ka parapar as komisioni ose të them të drejtën akoma nuk kanë ardhur në përfundim të protokollit të tillë se si deri në përfundim do të realizohen zgjedhjet. Si do të votoj me maska, doktor? Do të duhet të heqim ndonjë sekondë apo jo? Tani maska e theksova edhe më herët se është diçka që ne hymë në atë normalitetin ton të ri. Prandaj distanca fizike, maskat, higjiena personale do të jenë detyrimisht për ne që për një kohë shumë më të gjatë të kemi një çast serioze ndaj të njëjta. Prandaj, edhe të gjithë funksionimin ton do ta bëjmë duke i respektuar këto protokolle për arsye të së njëjtës, edhe zgjedhjet që i parashik edhe komisioni për momentin është se do të realizohen vetëm në këtë mënyrë. Por edhe punët tjera institucionale, punët e përditshme, aktivitetet tona, të gjitha do të bëhen në këtë normalitet të ri. Prandaj, ne duhet të adaptohemi. Prandaj, edhe u morën masat restriktive që ne të dalim më të fortë dhe të dalim me një mësim. Nga ajo, dhe tani, kjo po zëvendësohet me këto masa të buta që ne të kemi një rezultat të duhur. Them eventualisht, e di se ndoshta është herët, po ja që qytetarët pyesin, domethënë, me qenë se emisioni jo në emitohet një herë në një javë, do të thotë më intereson eventualisht kur do hapen kufit. Tani kjo është një problem e cila ndërlidhet edhe me vendet e rajonit, po kjo është një problem të cilën e shqyrton edhe ekspertët e organizatës botërore të shëndetësisë në bazë të statistikave të cilat i ndërmer i ka vendi si pasqyrë se deri ku ne qëndrojmë me pandemi. Tani, nga ana tjetër, ajo që është e rëndësishme për masa të tilla, më të mëdha, që të iqet ora policore, që të hapen kufit, që të kemi një zhvillim shumë normal, edhe pse e theksova që ne do duhet të adaptohemi në këtë jetën normale të re, dhe që të vi deri tek ajo konkluzion për të realizu të gjithë këto që i cekëm më herët, është statistikat e vendit në përputhshmëri me statistikat e vendeve të rajonit. Dhe këtu do të bëhet një harmonizim nga edhe në përputhje me organizatën botërore të shëndetësisë dhe vetëm në atë moment do duhet të miren masat të tilla për të hequr kufit, për të liruar kufit, thënë më sakt, për arsye se tani vetë se kemi hyrë në një fazë në të cilën u morën masat që trupi për personat të cilët janë adekuat në funksione kyçe të mund të kenë udhime zyrtare, por gjithsesi duke i respektuar të njëjtat. Prandaj në një periudhë kohore për një periudhë tjetër kohore e njëjta do të rregullohet, por kjo varet gjithsesi prej komisionit, të cilët do të vendosin se a është momenti i tillë. Rregull tani, doktor, me këshillat e juaja, porositë e juaja, për cilat ndoshta ja, unë lëshova diçka, nuk ju pyeta, e që mendoni se është me rëndësi ti publikoni për shikuesit e provitës. Tani, thjesht ne hymë në një fazë të re, dhe të quaj fazë normale e re për jetën tonë, për arsye se nuk mund të themi që të kthehemi në atë normalitet si që kemi qënë, duke i para kësaj faze, për arsye se tani më kemi disa kufizime. I gjithë qëllimi i komisionit, i organeve relevante kompetente, ka qënë që ne të dalim me një mësim nga këto masa para prake të cilët u ndërmorën deri tani, që ne të jemi më të fortë, që ne të mund të përballemi, të sfidojmë këtë pandemi e cila na
është paraqit ne. Do të jap një falënderim për personelin mjekësor, i cili ndodhet në vit e parë. Do të theksoj se tani kemi mbi 72% të numrit të cilët ishin të infektuar, kemi një dinamik mjaft të mirë në këtë aspekt të cilët janë shëruar tashmë. Gjithsesi mbi 90% të personelit qendësor të cilët janë shëruar, ka qenë një numër prej 240 personave të shëndetit publik të cilët kanë qenë të infektuar, por 90% të tyre janë shëruar dhe tani janë kthyer kapaciteteve shëndetësore për të luftuar akoma me virusin COVID. Prandaj në këtë aspekt do të shpreh mirënjohjen time për ta. Besoj që do të realizohet edhe një shpërblim i njëjtë për të gjithë këto persona të cilët qëndruan në vit të parë në luftën me COVID. Dhe rekomandimi im do të ishte që vetë qytetarët të respektojnë masat, pasi vetëm në atë mënyrë do të na ndihmojnë edhe institucionet kompetente, por edhe personelin mjekësor, dhe vetëm në këtë mënyrë ne do të mund të ballafaqohemi, për arsye se të jemi të gjithë të vendishëm se një situatë e tillë do të kaloj vetëm në momentin kur ne do të kemi një vakcinë e cila nuk mund të shpejtohet në aspekt klinik, për arsye se do të duhet të dalë efikase, dhe ne jemi optimist për këtë se do të vijoj që do të realizohet nga vjeshta, por gjithsesi deri atëherë do të duhet ne të respektojmë masat. Jemi optimist edhe nga ajo që komisioni shpreh që në 2 muajt e ardhshëm, ndoshta edhe për shkak të temperaturave, virulenca e virusit do të ulet. Prandaj do të kemi një rrezikshmëri më të ulët nga shpërndarja e të njëjtit dhe infeksionit të njëjtit, por e gjithë kjo nënkupton që virusi gjithmonë është mes nesh dhe ne do të kemi një kujdes dhe një çasje serioze ndaj të njëjtit. A mendoni se keni bërë mjaft testime, doktor, se kemi edhe persona që nuk tregojnë simptoma, janë bartës dhe nuk janë askund të evidentuar? A mendoni se janë bërë testimet bollshme, nga se vetëm ato që kanë përmbushur kriteret e kanë bërë testime? Tani kështu, çasja jon në përputhje gjithmonë do të them me komisionin, ka qenë që testimet të bëhen tek persona të cilët kanë edhe indikacion për të njëjtin. Ne në rajon jemi vendi i dytë, në çfarë se zgaboj, mbas Kroacisë, që kemi bërë testime me numër më të shumta në kokë banori në vendin tonë. Ajo që është e rëndësishme, se tani ka një periudhë, ka disa ditë që numri i indikacioneve për testim në vendin ton ka rënë. Dhe në këtë aspekt, ne kemi bërë një screening, kemi hapë një temp tjetër të screeningut, të personave adekuat, që nënkupton aty personave që punojnë në qerdhe, të cilët së shpejti do të amortizohet, do të shqyrtohet, do të hulumtohet të gjitha institucionet dhe do të vendohen në përshpushmëri në funksion, që nënkupton edhe aspektin ekonomik, për atë është e rëndësishme kjo pjesë, për arsye se fëmijët të cilët do të shkojnë në qerdhe, do të duhet prindërit e tyre pra t'i kthehen punës dhe veprimtarisë, që është pjesë e ekonomisë, prandaj edhe ne jemi me një çasje serioze ndaj kësajt në këtë drejtim. Nga ana tjetër, kemi shoferet, kemi screeninge në për shumë veprimtari të tjera me qëllim që t'i kthehemi funksionimit. Por numri testimeve në asnjë moment në këtë mënyrë nuk do të ndalohet. Për arsye se me këtë screening që bëhet pra me PCR, e njëjta është në detektim të antigjenit, ne do të kemi dikundi 400-500 testime për screening, por edhe personave tjerë të cilët kanë indikacion, duke mos lënë asnjëherë një hapësirë për të tillët. Zëvendës Minister, unë ju falemdroj që zakonisht kur kemi nevoj për informacione, dhe më thënë, nga dora e parë nga Ministria e Shëndetësisë, ju jeni këtu për programin tonë dhe shpresoj se gjithëherë më veç kur do ju takoj, do kemi lajme dhe informacione gjithë një më të pëlqyeshme dhe t'i qetë gjendja jashtëzakonshme dhe t'i kthehemi jetës normale. Faleminderit, ne jemi optimist, besoj që shumë shpejt do ta kalojmë edhe këtë situatë, këtë sfidë, dhe do t'i kthehemi asë atij normalitetit, por që tani më deri diku jemi mësuar
dhe shpresojmë se e njëjta do të kaloj dhe do të ballafaqohemi në mënyrë sa më të suksesshëm, gjithmonë në përputhje me ndihmën e qytetarëve të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Ju faleminderit. Dhe tani, shikues të nderuar, pasi dëgjuat se si është gjendja me COVID-19 dhe cilat janë masat lehtësuese këtu në vendin tonë, të shpërngulemi në Berlin të Gjermanisë, të flasim përmes Skype-it normal me mjekun tonë, Dr. Mustafa Ajn, se çfarë i thotë dhe cilat janë risit sa i përket gjendjes COVID-19 në Gjermani. Përshëndetje, doktor Ardian. Nga Shkupi, nga emisioni Provita, dhe besoj se jeni mirë, edhe për kundër faktit që edhe ju si tek ne keni COVID-19, por me gjithatë të kjo gjendja pakës është stabilizuar, njëtë mund të themi se edhe të ne disa masa kanë filluar të lekcojnë, por për dalim nga ju ne ende kemi orë policore. Qfar është ajo që në fillim të emisionit Provita në këtë intervistë do thoni për shikuesit e Provitës? Jeri, përshëndetje edhe juve nga Berlini, atje në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Shumë faleminderit që më keni marrë tani edhe për së dytë herë në rrethin e Maqedonisë 2. Normal, tani ka edhe të reja në krahasim prej para një muaj apo dy muaj. Të reja të konsistojnë atë që kemi tani lehtësim të masave të ndërmarrë nga qeveria gjermane, po ashtu edhe nga Ministria e Shëndetësisë Gjermanisë, të cilat kanë të bëjnë kryesisht me lehtësimin e lëvizshmërisë së njerëzve të transportit publik, po ashtu dhe me thënë se të mbledhjeve në për manifestime të ndryshme, ku jo mund të me thënë të marrin më shumë se 50 veta në të marrin pjesë. Po ashtu është bërë edhe hapja e shumë qendrave kulturore, artistike, teatre, muzeve, edhe të kinemave. Mirë po, kjo nuk do të thotë se çdo gjë ka marrë fund, përsëri vlenë të gjithë rekomandimet të cilat kanë qenë edhe qysh para di muajve, se mbartje e maskeve është tani është si domosdoshmëri në të gjithë 16 republikat e Gjermanisë, dhe kjo duhet të thjeshtë jetësohet pa tjetër, se si që edini, për momentin dhe me thanë, do të merë fund atëherë kur do të kemi dhe me thanë vaksinën dhe galeshmëri, e kjo do të zgjatë spaku dhe në fillim të vitit 2021, si mbas Institutë Virologjike të Robert Koch dhe ati të Institutit Paul Ehrlich këtu në Berlin, po ashtu edhe si mbas klinikave universitare në Gjermani, të cilat për momentin janë duke punuar në 7 projekte për zbulimin e vakcinës, ku janë duke u testuar minimi e 500 vullnetar për të parë efikasitetin e vakcinës. Po, do të lëmë të presim çka do të ndodhë mbrenda muajve në vijim. Doktor, përmendët vaksinën, edhe autoritetet tona, dhe me thonë organet kompetente, janë në rjedhë me gjendjen dhe presim gjithë ne. Por, se dite ju apo flitet për valen e dytë, ne ende nuk e kemi kaluar valen e parë. Po, flasim për valë të dytë. Ju keni filluar atje mjekët e vendeve të zhvilluara se në Europë të flasin për valën e dytë? Si po e komentoni? Po, pa tjetër, edhe këtu gjatë diskutimeve të shumë të atë cilat jam duke i ndjekur më vëmendje të thjeshtë eksperteve të Institutit Virologjisë, Imunologjisë dhe Mikrobiologjisë, vale e dytë flitet shumë, bile potensohet edhe vale e tretë, mirë po ne tash ndalemi të vale e dytë. Vale e dytë për momentin ende thjesht këtu në Gjermani nuk ka ardhur, por sipas të konstatimeve apo thjesht hipotezave, për shkak se për momentin edhe nuk e kemi, pritje që mund të ndodhë diku ka muaj i verës, kur konkretisht nuk jepen saktësisht kote caktuar, për arsye se tani normal, Gjermania e numër të madh të banorëve është munduar që të bëjë lehtësim,
por si zakonisht është shumë vështirë të kontrollosh të gjithë 83 milion njerëz, edhe normal se mund ndokund në ndonjë shtet, në një republikë apo thjesht qytet, qytetë të ketë edhe tejkalim thjesht të rekomandimeve, edhe ky tejkalim mund të shpije deri te ajo që mos të jetë, më thonë, thjesht barkja e maskave në nivel, mos të jetë distanca e rekomanduar prej 2 metrësh, thjesht, më thonë, të ketë po ashtu të kalim të masave, të cilet veç, të cilet mund të shkaktojnë edhe, më thonë, edhe virusin, nga kjo, ka pasur edhe, nisën nga kjo fakt, ka pasur edhe shumë kundërthënje dhe kundërshtime mes edhe eksperteve të ndryshme me qeverinë gjermane se a thua kemi bërë thjesht mirë që kemi bërë lekcim të masave të rinë në këtë mas, apo thjesht është dashur të presim ende. Mirë po duhet me nduar edhe anën tjetër të medaljes se thjesht ka të bëhe edhe me anën ekonomike apo thjesht anën hotelierisë dhe gastronomisë, të si edhe me thanë edhe ata në deri diku nuk janë në gjendje edhe një kohë të gjatë të mbijetojnë, edhe duke dashur që të arrihet një farë balansi, edhe duhej që spaku të bëjmë, të them në thojze një eksperiment me këta lekcime të shohim si që funksionon. A do të vjetë dhe valja e dytë, mundësit janë shumë të mëdhaja, në bas të asajt e cilat i shohë debatit e shumë të aktun mes eksperteve shkencëtarë mjekësisë, por do t'ja lëmë të presim dhe me thane se qka do ndodhë. Dërsa se i përket si kjo do t'ja ndërridhi shkurt me pikun e epidemis, ku në Gjermani ende nuk është arritur, po thuhet se janë dy thjesht scenario ku njëre nga Universiteti i Hamburgu dhe i Düsseldorfit, njëre dhe me thane është thuan që mund të arrijet në gusht tjetra në korik, por edhe këtë do t'ja lëmë thjesht se verën një kemi shpejt të qojmë së qka dhe të kemi ndryshime e se përket në këti aspekti. Êshtë interesant, valjen e dytë, Gjermania e pretë në stinën e verës, për derisa ekspertët tonë në stinën e vjeshtës. Një dalim, doktor? Po, ka... E ditë, njëhni situatën, me gjithat jeni nga vendi ynë, jeni nga të tova. Pa tjetër, po. Një valjen e dytë e pretë në vjeshtë. Nuk kanë faj, asë ekspertit e këna në Republikën e Maqedonisë së Veriut, pa asë ekspertit në Gjermani, po ashtu edhe në botë, se është diçka që nuk mund të ashtu edhe letë të parashikohet, se thjeshtë është diçka me në cili na përspari herë balafaqomi me këtë COVID-19 shkaktuar nga SARS-CoV-2, i cili është në lloj i tipit SARS, i cili është shkaktuar në vitin 2003, edhe tani kështu të themi me saktësi 100% për të parashikuar është shumë vështirë, mirë po gjithmonë ka edhe, si që themi, mund ketë edhe të ndryshime, a në vjeshtë apo në verë, i është vështirë të themi të drejten, se dhe këta debatjen të ditë për ditëshme këtë në Gjermani, ja edhe ata përmundohen disi të gjenjë një mes ku është shumë vështirë se thjesht virusi, ajo që më shumë të luftohet në gjeqin e vaksines dhe normal është gjdo gjë është e mundshme, se përderisa na nuk thjesht nuk kemi mjetë shërim, mjetë shëruës, është gjdo gjë e mundshme, nuk mund të themi se po që se thjesht kemi kujdes shumë, po që se dhe i përmami rekomandimeve, gjithë gjë ka përfunduar, se virusi thjesht është diçka që mundet të gjithë këndë të infekton, pa marë parasysh se sa nga kujdesimi, sa ajo diçka e pa parashikuar, dhe kështu të theme 100% është pak vështirë, kështu që unë japë të drejt edhe ekspertë Republikës Maqedonisë së Veriut, po ashtu edhe gjithë ekspertëve botërorë që se përmendin janë duke ndeshur me këtë problematikë. Doktor, masat lekcuese i dini se janë tashmo edhe tek ne, thamë përdadhim nga vendet e tjera, ne kemi edhe orë policore, por tani mund të shkojmë në qendra tregtare,
mund shumë shpejt edhe të pim kafetikun normal, duke mbajtur distancën për restorante dhe kafeterit e ndryshme, por mbajtja e maskës dhe distancës, si duket një kohë të gjatë ose gjatë gjithë verës do jetë pjesë për cilës e jona. A mendoni se me këtë edhe do e parandalojmë për hapjen e virusit? Të flasë shkurt të shka lidhe me maska. Jo të gjithë po besojnë dhe imbajnë të kënej, nuk e di si është e ju. Sa i përket maskave, janë disa lojët të maskave këtu në Gjermani. Ata maskat të cilat unë imbaj këtu në klinikën universitarët e Berlinit në mjekimin intenziv me reanimacion, ku edhe veti trajtoj pacientët me COVID-19, ndryshojnë shumë nga ata maskat të cilat dhe me thani imbajnë të gjithë njerëzit në rrugë. Dalimi është se këta maskat që të thani mbajmë na, si personat që ndeshim dhe më thonë në vite partë të frontit, dhe më thonë me COVID-19, thiren maska FFP3. Këta maska thjesht nuk mundet të ashtu let ti gjesh, për shparasyje si janë dhe më thonë të kufizuar, edhe këta zakonisht bardhin institucionet ku drejt për drejt ketë të bësh me pacientin cili veç është konstatuar në përmes testimeve se e është me thonë infektuar me SARS-CoV-2, nërse ata maska dhe me thonë të cilat i bartën populata në rrugë, përfshirë dhe me thonë edhe këtu në Gjermani, janë maska... Prasë të maska të kirurgikale të cilat po i përdorin gjithë qytetarët, ma mërmendja se si të ne edhe ashtu edhe të kjo. Ashtu është e njëta, por ato maskat që dhe me thonë i përdorin qytetarët, që shtate dhe ju dhe thjesht në kurdalin dhe me thonë në rrugë, ata nuk mbrojnë nga virusi 100%, apo nuk është diçka që mund të themi nëse unë kam këtë maske dhe që jam i sigurt, kjo dhe me thonë është një paragjykim, po thjesht ato maska mbrojnë personat të cilët dhe me thonë kolitet dhe ata që mos vjen dhe rritë shpërndarje e spërklave, edhe këta maska bëjnë dhe rritë ku mbrojtjen kundrejt ati të cilit mund të infektojnë. Por, virusi nuk është kjo mask speciale, si që i përmenda FFP3 maska, të cilat bartën e mjekimin intenziv me reanimacion, e cila ka, është më thonë, ajo është special e ashtu e konstruar që mbron shumë nga virusi, por sa do kudo, na është shumë mirë të kemi të bëjmë bartën e maskave, edhe pse ata që të të kemi se sa të mëzbën fare, se mund do një person i cili nuk e di fare se është infektuar, edhe në njëmir të paqëllimshme, thjeshtë ja bartë dikuj tjetër të me thonë infekcionin, ku edhe vetë nuk e di se ka qenë bartës infekcionin, se infekcionin këta simptomet ka paraqit, zakonisht mund të ndohë që 2-3 dit pacientit nuk ka fare simptome, edhe pse është thjeshtë infektuar me virusin, edhe nuk është në djeni se mund të bëndë me thënë, mund të shkakton edhe dikuj tjetër. Pra në edhe me thënë rekomandimi maskave, edhe po ashtu të thjeshta, për është me thënë domosdoshmëri në këto qaste. Hapja e kufinjëve, eventualisht keni diçka risin këtë drejtim, të ne ende është herë të flasim, po po flitet se Gjermania, Zvicra, po disi do jenë vetëm për qytetarët e BE-së, jo për të gjithë. Këtë diqka në këtë drejtim dhe të rrisi dhe më pastaj të rrugullaksoni me porosit e juaj në adres të shikuesve të emisionit Provita si një mjek shqiptar në një nga klinikat me renome në Berlin që drejt për drejt i trajton pacientet me COVID. Po, është vërtet se tani Gjermania prej gati 3 ditësh ka bërë, dhe me thënë, ka publikuar edhe hapjen e kufive të shteteve të bashkimit e Evropian, kryesisht ndaj për momentin e ka ndaj Luksemburgut dhe Danimarkës, ka bërë qysh në maj, dhe me thënë, prej 18 maj, ndërsa prej 15 qershor, dhe bëndë, dhe me thënë, hapjen e kufirit ndaj Zvicrës, Francës, kështu që për komunikim dhe me thonë të ndaj këtyre shteteve, qka dhe të ndohë pas 15 qershore për venet e tjera, për në mentin nuk ka të dhënë, a thjesht nuk në lajme dhe me thonë, apo thjesht në komunikime si për këtu në mes ekspertve, nuk ka të dhënë që flitit edhe për shtete e Balkanit, por me shpres që pas 15 qershore do të ketë ndryshime,
Këtë presim të shojmë, për sa i përket deri 15 qershor janë është hapur, do të ketë hapet të kufive ndaj, si shtash, Luksemburgu, Danimarkës, Zvicrës edhe Francës. Kjo veç është, veç tesh është, është më të shpublikuar edhe nga qeveria Gjermane. Rregull, shkojmë me sugjerimet, këshillat e juaja, doktor, duke ndjekur ju gjithë një situatën në Maqedoni me COVID-19, masat lehtësuese, gjendjen, numrin e të infektuarve, ekspertët, infektologët, epidemiologët, pastaj jeni edhe nën kryetari shoqatës së mjekëve shqiptar në Gjermani, domethënë porosin e juaj ju lutem në adresë të shikuesve të emisionit Provita, si për paradalim ashtu edhe për mbrojtje apo trajtim të pacienteve, do me thënë një rrugullaksim të shkurt për gjithë shka që ka mendoni se duhet të theksoni në emisionin Provita. Të desha që ti referohem thjesht institucioneve shumë relevante virusologjike këtu në Gjermani, janë në numër të shumtë, dhe duke dashur ti referohemi këtyre instituteve të cilat ata ditë për ditë këtu në Gjermani japin rekomandime nga më të ndryshmet në thjesht më thon në dobitë të popullatës. Po e njëjtë edhe më thon se virusi është i njëjtë si në Republikën e Maqedonisë Veriore, ashtu edhe në Gjermani, po ashtu edhe kudo në botë. Kështu që të njëjtë rekomandime dhe më thon që jepen këtu duhet të vlejnë edhe tek na, më thon Republikën e Maqedonisë Veriore. Prandaj, rekomandimet do të thotë, thjesht, si që përmendë edhe pak më herët, është domosdoshmëri mbartje e maskave, ato që i kemi, thjesht distancë mbajtje 2 metra, mos dhënje e duarve gjatë përshëndetjes, për arsye se në mënyrë të paqëllimshme, që ose personi ka qenë infektuar, thjesht prek mund të ngohen sytë, ku thjesht mund të bëhet mbartje e virusit, ato në Gjermani, dhe me thani, kjede në për bilborat e ndryshme, duke dashur të sensibilizojnë popullatën se thjesht se cilët më thonë nga çka duhet mos të bëjmë. Kjo vlen si këtu ashtu edhe tek na. Mandej, i përmendët edhe ju, kolegët e mi të nderuar e të respektuar në Republikën e Maqedonisë së Veriut, infektolog, i mikrobiolog, edhe imunolog, ata jam shumë i sigurt që në shumë emisionet e tyre, po ashtu edhe në kontakte drejt për drejt me pacientët e tyre, i japin të njëjtat rekomandime, edhe këta kisha dashur që të jenë të thjesht të ndëgjojnë këta, po për momentin në dallim, Gjermania nuk ka orë policore, por tek na, është ora policore që është duhet respektuar, se mi siguri ka ndonjë arsye që është ora policore atje, edhe kjo do ishte si rezime kryesisht që duhet bërë. Mirë po ajo nga ana tjetër duhet kujdesim edhe na për vetë vehten. Pas për arsyesh kam potencuar në misionet e kaluara se personat që veç kanë potencial për të qenë bartës e virusit SARS-CoV-2-shit, dhe me thanë bëjmë pjesë personat me smundje kardiovaskulare, personat me diabet, me personat me smundje malinje, me personë i mërtet të dobët, kënë kujdes, dhe me thonë, mos të silën në rethi ku ka shumë njerës, nuk do të thotë që ata duhet të qëndrojnë tërë me muaj të tërë të mbilu në shtëpi, kjo është një gabim, po thjesht, ata kanë të drejt të dalje në natyrë, kanë të drejt në aerosje, kanë të drejt të bëjnë edhe sport, kanë të drejt, dhe me thonë, thjesht, të qarkullojnë lirëshëm, por mos në kontakt në vendi ku ka shumë njerës të jenë më thonë të qëndrojnë larkë. Prandaj i përmenda këtë qëllimisht se na e kemi këtë shkuptuar dhe rediku karantin ka kuptimin të qëndrosh për ata persona që ka dyshim apo edhe janë të infektuar të qëndrojnë edhe në 14 dit dhe kur bëtë edhe testi nëse deli negativ, aja automatikisht në me thonë njëroa nga karantina, edhe prandaj them që prashim mos të qëndrimi i tepër dhe me thonë ambjetit të mbyllura, ka edhe efektin negativ në aspektin psikofizik dhe psikoterapeutik, pa e shënë një emision i veçantë ku duhet të biseduar për këtë qështje, kërë që kjo është një, në temi një rezime në si komplet.
për të mos të ndoshta mund të shumë të flitet, po do të kemi rëndësi të tjera në misionet e tjera të bëjmë elaborimin më shumë, më thonë, të efekteve. Gjithsesi, ne, doktor, po me qenë se dini se gjatë gjithë kohës jemi, do me thënë, duke ndjekur situatën dhe disi kombinojmë, do me thënë, në më tepër persona ose më tepër profesionist për të realizuar dhe për të ndarë opinionet e tyre nga më tepër këndveshtrime, se besoj se në një të ardhme të shpejtë, qoftë me Skype apo me kontakt dhe me kusht ashtu si që ne jemi mësuar, dhe me thënë normale për të punuar, me kamerë, me mikrofon, do realizojmë një emision, edhe ndoshta do e njohim atëherë më mirë virusin dhe do keni, dhe me thënë, edhe ju mjekët që jeni shqiptar, punoni, veproni dhe trajtoni pacient ku do jashtë vendlindjes së juaj, dhe me thënë, do e realizojmë dhe do na sqaroni, do na mësoni se çfarë krejt është, do me thënë, COVID-19, dhe do i bëni krasimet, pse jo, edhe me mjekët tanë të cilët momentalisht janë duke menaxhuar mjaft mirë situatën COVID-19. Faleminderit, doktor. Faleminderit, juve. Ja, pra shikues të nderuar, patët mundësin të ndiqni edhe këtë emision Pro Vita, emision i cili si emisionet e kaluara, në numër mjaft të bollshme pati temën COVID-19 me shpresë se patët çfarë të dëgjoni. Unë ju përshëndes dhe ju lë takim të sërishëm të hënën e ardhshme. Deri atëherë, mirëmbëjtje.